Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve ka vijuar shqyrtimin e kërkesave të mbërritura nga kandidatët dhe subjektet politike për pavlefshmëritë të zgjedhjeve. KQZ shqyrtoi gjatë paraditës ankimimet për rreth 17 zona, ku janë shpallur fitues emra të njohur si Fatmir Xhafa, Yulli Pango, Fatos Beja, Bamir Topi, Lulzim Basha apo Andi Sarasani. Për të gjitha rastet ku është kërkuar pavlefshmëri, Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve ka vendosur të ndjekë të njëjtën procedurë, të thrasë anëtarët e KZZ-ve, të administrojë tabelat e rezultateve dhe librat e protokollit, në të cilat mund të jenë shënuar parregullësitë e pretenduara nga palët. Të njëjtën zgjidhje KQZ dha edhe për zonën problematike 2 në Malsinë e Madhe, ku procesi zgjedhor nuk është kryer në 19 qendra votimi. Ndërkohë zona për të cilën palët kanë debatuar gjatë dhe ashpër, për te argumenteve ligjore, ishte ajo me numër 73, ku fitues ndaj socialistit Kastriot Islami është shpallur demokrati Artur Sheu. Sipas avokatit Braka, dy kuti janë përjashtuar nga numërimi, ndaj socialistët kërkojnë pavlefshmëri të zgjedhjeve. Ky veprim pas kundërshtimit me legjin kodit zgjedhor kanë ndikuar në mënyrë direkte në shpalljen e kandidatit kundërshtar fitues dhe në ndarjen e mandatit. Ne kërkojmë që të shpallen të bëhet pavlefshmëria e zgjedhjeve në qendrën e votimit 3248 dhe 3260 të zonës zgjedhore numër 73 dhe urdhërimin e përsëritjes së zgjedhjeve në zonën zgjedhore në datën e vonshme. Kodi zgjedhor parashikon që në qoftë një ose më shumë qendra votimi nuk numërohen për shkaqe të ndryshme, këto nuk përfshihen në tabelën përmbledhëse. Pra, nuk ka një shkelje të nenit 197.2. Shumë mirë, një tabel përfundimtare mund të mos përmbaj ato qendra votimi të cilat nuk janë numëruar. Mua më vjen keq që jurist këtu evidentojnë qartë skemën e ndërtuar nga Partia Demokratike, nga kryetari i saj Sali Berisha, të cilën unë kam parë të shkruar në celularin e kryetarit komisionit të zonës 073, që jepte orientimet të qarta se çfarë duhet bërë nëpërmjet një bllokimi 4-3, sepse mendonin që 15-2 këtu nuk mund të zhbllokohet. Meqense këtu vazhdojnë të bëhen deklarata politike, jam i detyruar t'ju njoftoj se edhe unë kam parë në mesazhin e kryetarit, në mesazhet e kryetarit të KZZ-s, telefonatat e Zotit Islamit, sapo ju me short i kishte rënë fati që ti ishte ai kryetar dhe Zoti Islami e ka përshëndetur kryetarin e KZZ-s para meje. E di shumë mirë ai. Pasor është të gjatë amledhjesh, e vetmja surprizë përballë së cilës janë gjendur antarët e KQZ-s, ka qenë të rëqja një ditë më parë lëvizje socialiste për integrim nga ankesa për pavlefshmëri të zgjedhjeve në zonën 77, ku fitues është shpallur socialisti Luan Memushi.